Vetmia në mes të rrugës. Unë jam Doni e kjo është pse. A mundet një makinë e mirë e shtrejtë dhe një shtëpi luksoze me përmbush zbrazëtinë e një darke me miq të vjetër? Se sado që të jetë e shtrejtë vetura apo sado luksoze të jetë shtëpia, ta, nuk ta përmbush zbrazëtinë që ke dhe që do ta kesh gjithmonë, sepse të mungon shtëpia, të mungon miqtë e vjetër dhe të mungon ndoshta edhe ai që nuk ke dashur ta shohësh kurrë. Se ndihemi më të vetmuar në një qytet me miliona njerëz se sa në fshatin tonë ndoshta me 50 shtëpi. Jeton në një qytet me me miliona njerëz, por shpesh herë nuk ia din emrin as fqinjit që jeton këtu. Shtëpinë tonë, në vendin tonë, Shpesh herë kemi dalë me shtytën shitore, ndërsa prej shtëpisë e deri te shitorja kemi takuar ndoshta rreth 20 persona, komshinjë dhe kushërinj kemi bërë muhabet me gjithë. Pra, nuk kemi ndier të vetmuar që nëse jemi këtu shpesh herë që as fqinjët tonë nuk ja dimë. A është liria që kemi fituar në fakt një izolim i vullnetshëm? Shpesh herë cekim të gjithë që këtu i vetmi arsye pse vijmë këtu është është domethënë domethënë pareja. Por shpesh herë ndihemi të vetmuar sepse nuk dalim. Nuk dalim sepse ruajmë para. Nuk dalim me kerr sepse harxhon para. Nuk shkojmë nëpër kafeteri, bare të ndryshme sepse thua që harxhon para. Dhe gjithmonë lidhet me paron. Dhe shpesh herë e sheh veten të ngujuar në një shtëpi për të vetmen arsye për mos me harxhu para.